Punë dreqi. Nuk dim se çfarë flasim se nga ta rrohemi me militantët. Po mos flasim fare, të thonë që je komunist. Që kështu, sot më gjesë, shkova të kafja edhe i thashtë të pranismëve. Po është Edi Rama! Ma kapën shkelme më qitën për jashta, të më thonë, hikmër, ma lëgë moti. Në gjithë unë e më tiranës. Dolja, vetë më krytë. U futa ke kafja dytë. Kësë më rrinte më, thashtë kështu po ndroj pak parullën. Edhe një të bërtit më të modhe. Rovë Sali Berisha! O, në në zezë, që akom heqë. Më ka kapë për nari, më kanë zjetë për jashta me durët më fytë. U futa ke kafja tretë. Thashtë këtu priti jertë me nojëm. Që të thëmë, poshtë apo roftë? Po provoj e erë Ilir Metën, thashtë. Një të bërtit më të modhe. Poshtë Ilir Meta! Do t'i që aty mrena ishin gjithë, jo venali. Muturën. U vrapë, ato vrapë. Nuk dërojshën do t'ke Ilir Meta. Aty, ma të frymën të një lokal që njifësha për narin. Aty i tregova historinë. Edhe im tha, po mi më mos folë pikave. Po nuk folja, më morin për komunistë. Nuk ka problemësat. Këtu ke kafja ime, folë qa dush. E mi, aty një të morë kafën. Edhe, një të bërtit më të modhe. Rovë të Edi Rama! Më lëgoj me drogmen, më tha njoni. Rovë Sali Berisha! Ikme me gjitha të kriminel. Rovë Ilir Meta pra! Hikë mërë hajtë dutë, më tha tjetëre. Që botë shumë më jazësh. Pa e përvoj i herë me Lullzim Bashën, edhe një t'ja dhomet modhe. Roft Lullzim Basha! Ku t'ja ke në dhonë gjithë qeshmes, aty ndrova plakën direkte. Thash, poshtë Lullzim Basha! Që di e madhe më jazë, që e t'u e ratë fikët gjithë nga e qeshmja.